Familja e Adrian Gagjës sapo është zgjeruar. Këngëtari i njohur dhe partnerja e tij Sidorela Dauti po shijojnë ndjesinë më të bukur, atë të bërit prindër për herë të parë. Artisti i cili përgjithsisht ka zgjedhur ta mbajë jetën e tij private larg vëmendjes mediatike, ka vendosur ta ndajë këtë emocion të madh me ndjekësit e tij në rrjetet sociale. Përmes një postimi mjaft të ndjerë në Instagram, Adriani publikoi një fotografi të ëmbël ku shihet dora e foshnjës duke shtrënguar lehtë atë të prindërve. Mirë se vjen, u shpreh ai për të konfirmuar kështu këtë bekim të ri në jetën e tyre. Lajmi i bukur u prit me shumë ngrohtësi dhe komente të shumta urimi mbërriten menjëherë nga ndjekësit dhe miqtë e ngushtë. Personazhet e njohur si Blero, Argentina Ramosa, Ivesa Smolica dhe Exona Rafuna ishin ndër të parët që i uruan mirëseardhjen të porsalindurit. Siç ishte raportuar më parë, çifti ishte në pritje të ëmbël pas kurorëzimit të dashurisë larg syrit të publikut. Me këtë kapitull të ri që sapo ka nisur, mbetet vetëm të zbulojmë emrin e fëmijës. Jetë gjatë bebit.